të dashur miq, sot është dita e Evropës. Unë ndodhem këtu në veri të Shqipërisë për të nisur 3 javë përmirëtimisht 2 takimesh që do të zhvillohen në mbar vendin. It is always in the most difficult situation. Gjithmonë në situatat më të vështira e kupton se tek kush mund të mbështetesh. Europa është një histori e fillimeve të reja dhe kjo është ajo çka Europës, përfshirë Shqipërinë, i duhet tani. Të jap fund pandemisë dhe të formësoj një fillim të ri për të gjithë europianët. Si donatori më i madh në vend, qëllimi ynë është të përmirësojmë jetën e përditshme të shqiptarëve. Gjatë 3 javëve të ardhshme duam t'ju dëgjojmë dhe të lidhemi me ju personalisht. Vitin e kaluar, shtetet anëtare vendosën të hapnin negociatat. Së shpejti ato do të vendosin për fillimin e konferencës së parë ndërqeveritare. Muajt e fundit kanë treguar për parim të vërtet në shumë fronte. Jemi të bindur se tani është koha për ta bërë këtë hap të rëndësishëm. Dita e Europës shënon dhe nisjen e konferencës për të ardhmen e Europës, një udhëtim sfidues për të rikujtuar më të mirën tonë. Kemi zgjedhur të arrim këto duke i dëgjuar me të vërtetë europianët, në një vështrim unik demokratik mbar europian, po ashtu edhe shqiptarët kudo jetojnë, sepse nuk mund të mendohet për të ardhmen e Europës pa dëgjuar shtetet e ardhshme anëtare në Ballkan. Unë jam pranjysh, ne jemi pranjysh. Uroj ta kaloni bukur, dhe ti sigur ditën e Europës si vjetë.